Si pas studiuesve të këshillit Gjerman për punte jashtme, roli i SBA-s në Ballkanin Perëndimor do të reduktohet, pavarësisht rezultatit të zgjedhjeve të ardhshme presidenciale. Pavarësisht se një rajon si Ballkani me konflikte të pazgjidhura dhe një proces të bllokuar integrues, do të ketë nevojë për një angazhim serioz strategjik të Bashkimit Evropian dhe Gjermanisë. Nëse Donald Trump fiton disa lider ballkanik, veçanërisht presidenti serb Aleksandar Vučić dhe kryeministri shqiptar Edi Rama, do të kishi më shumë akses dhe kontakte të nivelit lartë në Washington se sa në vitet e mëparshme, deklarojnë studiuesit Gjerman. Po si pas tyre, nëse fiton Kamala Harris, marrëdhëniet e SBA-s me Ballkanin Perëndimor do të mbeten ashtu siç kanë qenë deri tani. Politologu Aleksandër Shulka tha se nuk është realiste që SBA-t të heqin dorë nga roli udhëheqës në Ballkanin Perëndimor. Megjithatë, nëse i shikojmë zgjedhjet e ardhshme më realisht, nëse Trump fiton zgjedhjet, ai do të ketë një qasje të njëjtë duke mos koordinuar veprimet e tij me partnerët europian. Edhe në kontekstin e dialogut midis Beogradit dhe Prishtinës, ai do të përpiqet ta përdorë atë për të imponuar disa nga zgjidhjet e veta. Kurse nëse Kamala Harris zgjidhet presidente, do të shohim që roli kryesor i BE-s në kontekstin e dialogut dhe situatës në Ballkanin Perëndimor do të vazhdojë, por sigurisht me mbështetjen e SBA-s, pa të cilët nuk do të ketë hapa të mëdhenj. Qëndrimi i Prishtinës dhe i Beogradit është i qartë, theksoi Shluka. Beogradi më shumë i shkon për shtat që presidenti SBA-s të jetë Donald Trump, ndërsa Prishtina nuk e fshehë se është në favor të demokratëve, pra fitore së Kamala Harris. Nëse situata mbetet e njëjtë, do të thënë nëse Harris fiton në SBA dhe Kurti mbetet në pushtet në Kosovë, nuk do të shohim përmirësim të shpejtë të situatës në teren. Nëse nga ana tjetër fiton Donald Trump dhe Kurti zgjidhet kryeministër, do të ketë një qasje vendim tare nga ana e Amerikës, duke ringjallur marrëveshjen e Washingtonit dhe disa të tjera, potencoi politologu i njohur. Serbët gjithmonë mbijetojnë. Serbia i ka mbijetuar sulmeve nga Gjermania naziste te NATO, por ligji ndërkombëtar jo. Kështu u shpreh zëvendës kryeministri Aleksandar Vulin në konferencën ndërkombëtare për sigurinë euroaziatike në Minsk të Bielorusisë. Vulin, si një nga zërat më anti-perëndimor në qeverinë e Beogradit, shpërtheu kundër zgjerimit të NATO-s në lindje dhe fajsoi perëndimin për shkeljen e marrëveshjes së Brukselit dhe moskrimin e asociacionit komun unave me shumit serbe. Qytetërimit perëndimor nuk i vjen turp për asgjë. Nuk kanë turp të gënjejnë, të zgjerojnë NATO në lindje. Ne do të jetonim në paqe sot nëse ata do ta mbanin fjalën dhe nuk do të zgjeroheshin në lindje. Është kaq e thjeshtë. 11 vite pas nënshkrimit të marrëveshjes së Brukselit, ne ende nuk kemi një asociacion të komunave me shumit serbe dhe serbët nuk kanë asnjë të drejtë ndaj Kosovës, ishin fjalët e tij. Ai shtoi më tej se fuqitë e mëdha botërore duhet të tregojnë forcë dhe përgjegjësi për të bërë një marrëveshje të re historike e cila do të zbatohej nga të gjithë. Kryetari i Partisë Liri dhe Drejtësi në Serbi, Dragan Dilash, i ka dërguar një letër të hapur presidentes së Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, ku ai e pyet nëse ajo ndihet rehat teksa këndoi dhe thuri lavde për qeverinë në një vend si Serbia, që siç tha ai është kampione europiane në korrupsion dhe krim. Dilas u shpreh se duket që zonja von der Leyen e ka harruar rezolutën e Parlamentit Evropian për vjedhjen e zgjedhjeve në Serbi, zbatimin e së cilës e ka penguar me kolegët e saj nga Parlamenti Evropian. Ai shtoi gjithashtu se në Serbinë, sipas von der Leyen demokratike të Vučićit, vetëm qytetarët dhe opozita luftojnë realisht për vlerat, normat, si dhe kriteret europiane, dhe shpesh duke rezikuar sigurinë e tyre. Me sa duket, asnjë nga faktet nuk është i rëndësishëm për ju. Nga të gjitha këto, litiumi është më i rëndësishmi. Ne e duam Serbinë në Europë, për lirinë e së cilës kemi bërë sakrificat mëdha, jo për shkakun tuaj dhe burokratëve europian, por për një jetë më të mirë për qytetarët tanë. Këtë do të arrim, por pa dyshim jo me ju, as me qeverinë e korruptuar të lidhur me krimin e organizuar, e cila po e shet Serbinë të ofertuesit më të lartë. Lirinë do të fitojmë vetë dhe nuk do t'i detyrohemi askujt, ka thënë në një letër të hapur Dragan Dilash.
Nëse kandidati republikan Donald Trump fiton zgjedhjet presidenciale në SBA, Amerika do të përpiqet të ruajë stabilitetin në Ballkanin Perëndimor, ndërsa në rast se fiton kandidatja demokrate Kamala Harris, do t'ia lërë çështjen e rajonit të administratës gjermane, e cila nuk ka vullnet politik për të bërë presion mbi Prishtinën, beson Marco Michelin nga Qendra për Stabilitet Social. Michelin kujtoi se gjatë mandatit të tij të mëparshëm, presidenti Donald Trump e ktheu Amerikën në qendër të vëmendjes së ngjarjeve dhe diskutimeve në Ballkan. Së pari ai emëroi Richard Grenell, i cili në atë moment ishte ambasador i SBA-s në Gjermani, si përfaqësues të tij në bisedime. Mendoi se kjo mund të ndodhë sërish nëse Trump është ai që do të fitojë besimin e qytetarëve amerikan. Mendoj se në atë rast interesi SBA-s për stabilitet në rajon do të vazhdojë. Periudha e kaluar na tregoi se vetëm Amerika mund të bëjë presion mbi administratën e Prishtinës në mënyrë konkrete, por edhe të jap rezultate konkrete kur flasim për bashkëpunim ekonomik në rritje, tha Michelin. Ai beson se Gjermania nuk ka më kapacitete që të ndikojë në zhvillimin e situatës në Ballkan si më parë, dhe se në Berlin nuk ka vullnet politik për të ushtruar presion ndaj palës prishtinase nëse është e nevojshme. Edhe pse administrata e Prishtinës fillimisht u përgjigj se Gjermania duhet të jetë ajo që të bëjë më shumë pyetje, por nëse flasim për faktin se normalizimi i marrëdhënieve dhe jeta normale të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës është në interes të dy palëve, ne kemi parë që Gjermania nuk ka kapacitet për të ndikuar në mënyrën që kishte ndikuar më parë. E kemi parë që në përgjithësi nuk ka mundësi, pra nuk ka vullnet që të qortohet pala Prishtinase kur është e nevojshme, vërejti Michelin. Siç u shpreh ai, ky nuk është rasti me SBA në kohën e Trumpit, duke kujtuar se Grenell rrëzoi qeverinë e parë të kryeministit të Kosovës Albin Kurti.